Ky është momenti kur policia Durrësit arrestoi dy persona të përfshirë në trafik të armëve të zjarrit dhe municioni luftarake. Në pranga u vun Bajram Hoxha, 60 vjeç dhe Artur Polovina, 47 vjeç, që të dy banues në Kuçov. Në bashkëpunim me njëri tjetrin ata dyshohen se trafikonin armë dhe municion jashtë Shqipërisë, aktivitet për të cilin kanë qenë në hetim për disa muaj me radhë nga strukturat e policisë së shtetit të drejtuara nga Prokuroria e Durrësit. Në cilësinë e provës materiale, shërbimet e policisë sekuestruan dy armë zjarri, një mitroloz dhe kalashnikov, 822 fishek. Gjithashtu kape një sasi lëndë narkotike cannabis sativa, 2 mjete si dhe 3 aparate celular, të cilët këta shtetas i kishin në përdorim. Bajram Hoxha dhe Artur Polovina rezultojnë të dy persona me precedent penal, i pari është dënuar për falsifikim dhe tjetri për kultivimi bimëve narkotike. Ata dyshohen se janë pjesë e një rrjeti më të gjerë të trafikimit të armëve nga Shqipëria drejt vendeve të tjera dhe policia thotë se hetimi vjen për të zbuluar personat e tjerë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal.